Fatmir Odri, 47 vjeç, ka mbetur i plagosur me armë zjarri mes ditën e së premtes në qytetin e Shkodrës. Ngjarja ndodhi në lagjen Skënderbeg në afërsi të Ir Sanatoriumit në një lokal të zonës. Dyshohet se shkak i plagosjes të jetë një konflikt çasti mes 47 vjeçarit dhe një tjetër personi ende të paidentifikuar. Pas debateve, autori i ngjarjes ka nxjerr armën e zjarrit duke çolluar një herë Fatmir Odrin dhe pastaj është larguar me shpejtësi. Plumbi e ka prekur 47 vjeçarin në shpatull dhe veta i ka ecur në këmbë duke shkuar në spitalin rajonal të Shkodrës që ndodhe pak metër më larg. Kanë qenë bluzët e bardha që kanë njoftuar policinë për pacientin e plagosur, teksa e kanë dhënë edhe ndihmën mjekësore dhe pas një ndërhyrje kirurgjikale, Odri ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia e Shkodrës rrethoi zonën dhe nisi të marrë në pyetje dëshmitarët që mund të kenë informacion për këtë ngjarje.